ja. Filloi java e dytë, java e dytë. Do ketë plot javë të tjera. Mos mundi këtu jemi. Erdhi hëna. Mos e merrni vitin e riu toni hëna. Bëni gati gjën e detit për sheshin e këto të thash. Iku Moriku ky vit. Atëre, në fakt do të jemi në qytetin e Durrësit me një histori absurde. Një histori acaruese për sa i përket veprimtarisë, instancave shtetërore. Babai është mirë e bukur, mban djalin e tij që ja ka caktuar dhe gjykata. Ka dhe urdhën mbrojtje djali, megjithatë i thonë jo, patjetër ti do të takosh se ka vendosur një gjykatë në Elbasan atje gjyqtare, që fëmia megjithëse ka urdhën mbrojtje do të takojë nonën. Edhe e gjobisin për këtë. Kjo është lushment. Përveç kësaj, babain e munduar këta çrbimi social të Durrësit, po, ta nxjerrin pak me probleme. Me probleme mendore. Ashtu. Po pse gjitha kjo? Jo, po kur duan të ndihmojnë. A kur duan të ndihmojnë? Po të ndihmojnë të japin një dorë. Në fakt, kisha menduar të them gjatë emisioni, po e them tashi. Pra në këtë situatë, babai që është ka dalë me probleme si pas shërbimit social, me letrat atyre. Po, mund të bëj çfarë lloj veprimi dhe shtë. Edhe justifikon, thotë se un jam më kanë nxjerr ata. Un jam kështu. Çfarë mund të bëj babai? Çfarë ti shkoj në mendje ti? Qëndroni aty.